Historia veshjeve shqiptare nis me gjubletën. Kjo veshje që dikur shtrihej në pelgun e Mesdheut, sot ndodhet e ruajtur dhe trashëguar në Alpet e Shqipërisë. Rita Shkurtaj është nga ato fanatike të gjubletës, atësa ajo prej 2 vitesh ka krijuar shoqatën Gjubleta Alpeve Shqiptare, në funksion të ruajtjes e të përcjelljes në breza më të rinj të kësaj pasurie të trashëgimisë kulturore. Gjubleta për Ritën është e shenjtë, madje ajo e konsideron si amanetin e prindërve të saj. Kjo pasi edhe në ditën e saj të dasmës, ajo nuk ka veshur vel të bardhë si çdo nuse, por gjublet, e pikërisht atë të nënës së saj. Gjubleta për mua është një amanet e lënë direkt nga nëna ime, unë kam gjubletën e nënës teme, unë jam martu me gjublet, unë s'kam vesh vel as një herë, dhe të martumit me gjublet, si është ajo shpreja që asgjë nuk ndodh pa një arsye, në atë moment më ka mësuar disa rite. Dhe më thanë, se si ka kënë dasma ma heret, rritët që janë trashëgu, dhe më thanë, rritët e dasmës në nënpetkun e gjubletës, dhe jo vetëm kajs, por janë edhe disa aspekte, gjeste, mirësjedhje, fisnikërie të gruas në nënpetkun e gjubletës, të cilat më kanë brujt brënda vetës një kultur unike, që vetëm gruja në nënpetkun e gjubletës, mund ta njoh, mund ta identifikoj, por edhe mund ta interpretoj, jo vetëm në momentet kur është e veshme, por edhe në aspektet jetike të përditshme. Studimet akademike Rita i ka kryer në degën e historisë dhe kjo ka qenë një arsye për të thelluar në studimet e saj për gjubletën, por më kryesorja si shpret ajo vetë, ka të bëjë me faktin se gjubleta përfaqëson një identitet me të cilën mund të mburren malësorët. Është vetë shkenca e historisë që i identifikon malësorët gjithmonë kryenalt, krenar në trojet e të parve, por nikusisht edhe të pa nështruar, aqësa sot është vetë gjubleta ajo që na e bjen të dëshifrushme këtë që sa po thash, për faktin se në të gjitha kulturat, përfshi edhe në kulturat shqiptare, ne kemi huazime të kulturës, të cilat jo vetëm të atyre të ardhur që janë pushtuesit e huaj, por huazime edhe në çarqe lokale. Gjubleta është i vetmi mjet që na identifikon se malësorët nuk kanë pranuar asnjëherë të huazojnë kulturat e huaja. Mosha e lashtë, prerja dhe pamja jashtëzakonshme, repertori i motiveve të përdorura nga më interesantët në artin ton popullor, me një autenticitet original, me një sistem harmonik dekorativ në përshtatje të plot me pjesët përbërse, i japin gjubletës pasaportën kombëtare të kostumografisë son, duke i patur rënjët mbi 4000 vjeçare në histori.